لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى. أو أن الأيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، فلندريم تقن الله جل جلاله ويتسلنا بقاتل متين تتي صلاة السلام وشوفشن ببيغمبر صلى الله عليه وسلم بفاميل نتي بشوق تتي دجيس مسلمان شفاسون وزيم نتويلة تدد نجيكيمت. اللهم آمين. الله جل جلاله ندسا آيات تشيلزوا من نماز نصر إبراهيم نترغون نبرشت نسكين ترشتوهسة që trishtohet zemra besimtarit kur i dëgjon këtë realitet. Ajo është skena e ditës së gjykimit, e që ka lidhje shumë me atë të cilën e folëm dje. Ku tha Ebul Feth el-Busti, washtut jedeke bi hablillahi mu'tasima, fa hua l-ruknu idha khanatka l-arkanu. Ku tha kapu fort për litarin e Allahut subhanahu wa ta'ala, për shkak sa ajo është shtylla ku ti do të mbahesh atë dit kur shtylla tjera kanë me të rathua. E Allahut subhanahu wa ta'ala në paracet këtë skejt dhe thot wa barazu lillahi jami'a fa qalat du'afa'u lillazina stakbaru إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا مِنْ عَذَابِ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ قَالُوا لَوْ هَدَانَ اللَّهُ لَهَدَيْنَاكُمْ أَجَزِعْنَا أَمْ صَبَرْنَا مَا لَنَا مِنْ مُحِيصٍ الدِّت تَدَبْتِت بَبُلَاتَ دَتِثَتْ Paris, kalët duafa u lilladhine së të këvaru, të doptit dhe të dretohen, kur atë dit, u e barazu u lillahi gjemia, dhe të gjith, pa përjashtim, dolen para Allahut, të gjith pa përjashtim, do të dalin para Allahut, fuqiplotit, ditën e gjikimit, ditën e piklimit, ditën e pishmallëkut, ditën e zhgënjimit. Atë ditë të gjithë do të dalin para Allahut, gjenia pa përjashtim, të doptit do të thonë të fortëve, popullata që kanë pasu dikan do të drejtohet Paris. Inna kunna lakum tabaa, ne ju kemi pasu juve në dunja, fa hal antum mughnun anna min adhabillahi min shay, a keni mundsi me na ndihmu diçka karshi dënimit Allahut? Ata që sot e pasojnë dikan në të kot, ata të cilët pasojnë njerëz jo në rrugën e Allahut, po në rrugën e shejtanit, jo për fjallën e Allahut, po për fjallën e së kotës, jo për të vërtetën, po për të kotën. Këta njerëz kanë mi thonë të mëdhajve të tyre ditën e gjikimit, a kini mundësimi në ndihmua, se na ju kina pasu juve, na kemi qenë pas juve, na ju kena ndihmu juve, ju kena përkra juve, kemi qenë me juve, kemi qenë beslik nda juve, a në ndihmoni diçka ka që dënimit Allahut.
Kanë me thonë të fortit, e atë dit nuk ka të fort. Atë dit, është vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu i forti, fuqi ploti. Atë dit kanë me thonë, la u hadan Allahu le hedejnakum. Sikur të në kishë uzu neve Allahu, edhe në kishë me uzu juve. Sikur të në kishë ndihmu neve Allahu, edhe në kishë me ndihmu juve. Sigur të na kishë shpëtu neve Allahu, edhe na kishë me shpëtu juve. E gjezihna, e mësabarna, ma alëna min mahis. Njëjtë është për neve, banën sabër, durum, apo e humbëm durimin, njëjtë është për neve, nuk ka kush me nëndihmua. Kur besimtari dhe gjënë këta jetë, duhet me njerë t'ja parashon një pyetje vetës. Unë kam jam duke pasuar. Kush është ai të cilin unë e kam marë për jernet me pasuar? Unë e kam jam duke ndihmua. Unë e kam jam duke përkra. Unë e në partin e kujna jam. A jam në partin e Allahut, apo jam në partin e shejtanit? A jam në grupin e Allahut, apo jam në grupin e shejtanit? Grupi Allahut është grupi ai i cili është kap fuqishëm për litarin e Allahut. Grupi Allahut, partia e Allahut, qështë Allah në Kur'an, wa inna hizballahi humul ghalibun, me të vërtet partia e Allahut ka me nga dhënyje, e partia e Allahut është ajo parti, është ai grupacion i cili janë mledh, për ta ngrit fjallën e Allahut dhe për ta ul fjallën e kufrit dhe shirkut. Ky është grupi Allahut. Këto janë ndihmuesit e fejsë Allahut subhanu tala. Dhe të gjitha grupacionet tjera, të gjitha partit tjera, me emrat të ndryshëm, me ngjyrat të ndryshme, me nacionalitetet të ndryshme, me parolat të ndryshme, të gjitha janë partit e shejtanit. Letë shikon si cili prej neve se me cilën parti është. Të gjitha partit, jashtë ta partis e cila jeton në këtë dunja, e kapër për litarin e Allahut, duke jetu në këtë dunja, për ta ngrit fjallën e Allahut, dhe për ta ul fjallën e kufrit dhe shirkut dhe jëbesin të ardhe, kjo është parti e Allahut. Të gjitha partit tjera, janë partit e shejtanit. E atë dit, më zvjere dita, që njani prej neve tjetë pjesë e grupacioneve të ndryshme, jashtë ta grupit, jashtë ta partisa Allah subhanu tala, dhe të ndodhë kjo zhgënjim. Dhe të ndodhë kjo zhgënjim, a mbaron me kaqë? Jo. O kale shëjtanu lemma kudhi el emur, Inna Allahe wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'autukum fa stajabtum li. Fala talumuni walumu anfusakum. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi. إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب عظيم أمبرون مكات أمبرون جغنيمي مكات أمبرون بنديمي بشمن لكو ذتم نچاسل كور تفجلت أن دجوين أذن ننشميمين أفوندت prej anës së parisë së tyre, nuk mbaron me kaqë. Për shkak se i madhi i të kotës, i pari i të kotës, i blisi, lanetullahi alej, atë ditë ka me majtë një fjalim para njerëzimit. Edhe mendimet e djetarve, dikush thot që ka me mbajtë ditë në gjykimit, pasi që të kryhet gjykimit, e disa thonë ka me mbajtë në zjarë, Po kale shëjton, ka me thonë shëjtoni, Inna Allahe wa adekum wa adel haq,
Më të vërtet Allahu ju pat premtu juve premtim të vërtet. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Edhe un ju pata premtu ama ju pata mashtru. Edhe un ju pata premtu ama ju mashtrova. Wa ma kana li aleikum min sultan. Vetëm se une nuk kam pas pushtet mbi juve. Nuk ju kam qu me vo pun me Zot. Illa an da'awtukum fastajabtum li. Un vetëm ju kom thirr. Un vetëm ju kom thon, e ju m'keni dëgju, e un ju kom mashtru. Fala talumuni walumu anfusakum. Mosum akuzoni mu. Mosum shajni mu. Mos ma bani me gjesh mu. Se ti më mashtrove, pse të ngova, ti më thave bane, unë e zdashta, a ditë shejtani thot, mos më lini fajin mua. Walumu enfusekun, akuzojeni vetën tuaj, ktheni gishtin ka vetja juaj, se juve ju ka kanë, ju ka kap e kanë mja juve me bane, fajin e kini ju. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Un nuk mundem me ju shpëtu juve e as ju nuk mundeni me më shpëtu mua. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Un distancohem, un e mohoj ortaklëkun që ju më keni bë mua juve më herët. Un e mohoj Or takllëkun që ju ma keni bo mua më herët. O inna dhalimin e lehum adhabun adhim. Me dhe vërtejt zullum qarët meritojnë denim të dhemshën prej Allah subhanu ta'ala. Letjen të ajete këshiluesi më i mirë për neve, të cilët e mashtrojmë vetën ton, e mashtrojmë vetën ton në asi pretendime të dopta e të kota, ku themi se unë s'kam dasht, ma shtroj aj, unë e s'dashta, më tha me e ba, edhe kështu me rath. A dit ka me thonë shejtani, si kum qu me zot. Para me ndoni, me të bin dikush, me të fol dikush, me e ba një zulum, një të keqen këtë dunja, një të keqen këtë dunja, edhe kur gjere puna, e dhanë njësë logarisë për atë punë, me të thanë, mos me lefajnë mu, së kumë që me zonë, pëse më gove, në këtë dunja, para me ndonë këtë dunja sa randë është. E ditën e gjikimit, ditën e zhgënjimit, atë ditë, si që përmendëm pranë, ja umë e firrul mërë umin e hi, wa ummihi, wa ebi, wa ashirati leti të ubi, atë dit ka me ik vlavi prej vlavit, atë dit ka me ik njeri prej nanës edhe babës, atë dit ka me ik njeri prej kabiles, prej familjes vetë, atë dit se cili ka me këshyrë punën e vetë, atë dit as kujtë si intereson për tyje, atë dit dhe të mëshira Allahu Gjelle Gjelaluhu. Lusëmë Allahum që Allahu na përfshirë mëshirë në ti këtë bujtë Ramazanit. Lësëm Allahun që Allahu na hek neve në regjistë i zanë të gjëhnemit, në banë për gjëhnet live. Lësëm Allahun që Allahu të mëndësën të shqizojmë këtë muaj, aty kërë shiknarës Allahu, edhe sunet për nga mbirit sallallahu aleyhi wasallam, letjen këto ajete kuranore, letjen këto natë dhe ditë të cilat i kalojmë nga muaj Ramazani, këshilue si mëj mirë për neve, që na të dalin shumë dhe shumë më të mirë pas Ramazanit. O subhanakallahumma bihamdik, shalla la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.